Mimbrëma, të dashur miq, ju që prej javësh rini këtu, vini këtu për të shprehur vullnetin e njerëzve të lirë, dëshirën për liri, dëshirën për Europë, dëshirën pikrisht dhe vullnetin për të kundërvënd i regjimi i cili nga dita në dit po e tjetërson këtë vënd. Por nuk po tjetërson dot njerëzit e lirë, si ju këtu që më lidheni me guxim për të manifestuar shpirtin ton, shpirtin demokrat, shpirtin ton për ndryshuar përsëri Shqipërinë. Dhe sot jemi në një ditë të lavdishme. Jemi pikrisht në përvjetorin e andarësimit të Shqipërisë në NATO. Në këtë ditë madhështore, në këtë ditë e cila ashtu si ta sot Sali Berisha është më e rëndësishmja pas pavarësisë së Shqipërisë. Në këtë ditë e cila na futi ne në shoqërinë, në grupin e vendeve të mëdhenj, e vendeve demokratik të botës së lirë. Por fatkesisht, ne sot, në këtë ditë, nuk kemi atë Shqipëri e cila u bë antare NATO-s. Fatkesisht, ne sot, nuk kemi atë krenari për arritjet e vendit tonë, ashtu si kishim ditën që u bëm antar të NATO-s, në bazë të arritjeve tona të zhvillimit të demokracisë. Sepse sot Shqipëria është i vetmi vend antar i NATO-s që ka liderin opozitës të burgosur politik. Është i vetmi vend që ka një deformim të thellë të tillë të demokracisë e cila bën të papajtueshme realitetin ton me aspiratën ton dhe me të atë që arritëm neve vite më parë duke u bërë antar i NATO-s. Miqë të dashur, regjimet janë të papajtushëm me demokracinë. Regjimet janë të papajtushëm me NATO-n, ku ne, demokracia jonë, promotori demokracisë sonë, Sali Berisha, në përpjekje mbi njerëzore, bëm të mundur që Shqipëria të bëhet antar i NATO-s. Sot, fatkeqësisht, si thash, ne nuk mund të jemi të tillë entuziast, por duhet të jemi një lloj të vendosur për të thënë dalë regjimit. Por duhet të jemi një lloj të vendosur për të luftuar me regjimin, për të përballur me regjimin. Dhe prandaj mblidhemi sot këtu. Mblidhemi sot këtu jo thjesht për të shprehur një dëshirë, por për të shprehur një vullnet të palëkundur për të kthyer përsëri demokracinë dhe vlerat në vendin tonë. Një partije politike mund të bëhen dy gjëra nga regjimet: të burgoset politikisht lideri apo të nxjerrni jashtë ligjit. Ne fatkeqësisht, një lloj si në Rusinë e Putinit, na kanë burgosur liderin në mënyrë politike. Na kanë burgosur liderin pikrisht nga frika që kanë për demokracinë. Dhe sot në këtë ditë të shënuar të kujtimit të antarësimit të Shqipërisë në NATO, ne duhet të përtasim të gjithë së bashku për promotorin demokracisë shqiptare dhe të antarësimit në NATO, Lironi Sali Berishën. Ose më mirë duhet themi, do të lirojmë Sali Berishën, po, me vullnetin tonë, me rezistencën tona, me qëndrimin tonë. Rrofitoria!